Edhe si mundë me u qujtë unë, edhe si mundë me, me u akuzu islami se nuk e njëhë kombin, apo e përjashton kombin, po, po, po që nuk e përjashton kombin, se po ta përjashton të kombin, atëherë nuk kam pëse sot për interesin komtar, edhe nuk kam pëse të i shohën sot për shembull katolikët apo ortodoksët shqiptar si vëllezërit e mi, të një gjaku, të një gjuhe, të një kulture, i them vllaati, jo nuk i themun unati. Su nuk jam hipokrit, do të thonë, unë nuk jemi hipokrit të dashur. Po po i themi vëllati, sepse kemi kemi një gjuhë, kemi një kulturë, kemi një gjak, ë fëmijët tonë shkojnë së bashku në shkollë, jemi komshi, ë shesim dhe blejmë të njëri tjetrin, marrim dhe japim me njëri tjetrin, po e kemi kemi kjo është vllaznia kombëtare, ju ka të bëjnë me fen kjo, me atë elementin e ngushtë fetar në këtë rast. Mirë po, ky shpirt edhe kjo frym nuk do të ishte kaq e fortë, kaq e dukshme, edhe ka që e dëshmuar të këne, po të mos ishte pikrish kjo fe që atakohet se e sulmon kombin.